identifikohet si genocid ajo që u ka ndodhë muhaxherve ose krimeve para se me ekzistu termi genocid? Pa tjetër, në atë kohë nuk ka ekzistu termi genocid, po ka qenë një vërtet genocidit mërshëm se përveç që i kanë shpërngul, i kanë debu me dhunë njërës, i kanë djekë edhe gjitha fshatrat e tyre, shtëpit e tyre dhe i kanë konfisku pasurit. Komplet. Më thonë, naturisht, në gjitha për masat e sodit, mund genociti i papar. A mendojnë që në këtë rrugë, kryeministri po e trazën, të themi kështu, rrugën për padin, për genocit ndaj Serbis? Si që thash, pasi punoj në ministrit jashme, nuk jam i mund që më komentoj lidhur me padin e qeverisë tonë ndaj qeverisë Serbis. Atëherë, faleminderit shumë për kohën e juaj që ishit pjesë e këtij direkti të sotëm. Faleminderit. Me që është diplomat, atëherë ne vazhdojmë duke pyetur të njëjtën pyetje. Apo e trazon kryeministri Kurti rrugën për